Toka është e gjallë. Nga Demir Rusi. Toka për ne është nënë e madhe. Gjallesat mbi të luajnë e hedhin valle. Toka ka dhe zemër. Njëlloj si njerëzit. Ajo pret të gjallët, mban në gji të vdekurit. Toka është e gjallë, me zemër vërtet. Ka dhe ndërgjegje, përcjell e pret. Shprehja e saj materiale dimensionit të tretë strukturë shumëngjyrëshe me kodra dhe malet. Toka shtrojë në të bukurin qiell. Toka nuse nënë e ati diell. Shpirti kozmik i nënës tokë është idealja grua nga i madhi Zot. Toka nuk duron sjelljet barbare. Helme, luftra, derdhje bërthamore. Kapilare jete, lumenjtë e saj. Nuk pranojnë ndotje skaj më skaj. Shpirti kozmik i dijeve të universit ndryshon, acarohet kur sillen keq njerëzit. Toka rënkon fort, ankohet nga dhimbja, se derdhet gjaku lumë nga luftrat e padrejta. Toka edhe qesh, qan si fëmijë, Ndjen gëzim e dhimbje nga të sajët bij. Ndaj ecni zbathur, me këmbë mbi të, kur mundeni edhe shtrihuni flisni me zë. Ajo ju dëgjon, ndjek me vëmendje, butësia e shpirtit të saj kërkon përkëdhelje. Demir Rusi.